إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Shikues të nderuar, assalamu alaikum. Këtë të premte ndodhemi në qytetin e Pejës. Këtu do të përcjellim së bashku hudben e gjumas që Hoxh Enes Goga do të mbaj në gjamin e Puhovcit dhe do të flasë për padrejtsin. Pas faljes së gjumas, për këtë tem do të flasim edhe me besimtarët që e frekuentojnë këtë gjami, si dhe një intervjist do të bëjmë edhe me vetë Hoxhën. Ndjekim hudben e gjumas fillimisht e pastaj edhe intervjistat. Në ndisni. محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فالندرimet dhe lavdatat i takojnë Allahut fuqiplot. Atë falenderojmë, prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë mbrojtjen e Allahut fuqiplot prej ligave të shpirtit ton, kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavatet dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dashurin ton, mbi vullën e pejgamberis, zotriu në njerëzimit Muhammedin a.s. Të ndëruar vëzër besimtar, në këtë dit të bekuar, në këtë dit gjumoje dhe të flasim për një tem e cila për fat të keq është aktualitet në shoqërin ton, po jo vëtëm në shoqërin ton, po është aktualitet në mbarë botën mjerisht, dhe kjo temë është jashtëzakonisht e rëndësishme. Do të mundohemi të hudhim pakës dritë në lidhje me padrejtsin, me zullumin. Padrejtsia është një temë mjaft komplekse, e që natyra e ligjërimit në ditën gjyma, respektivisht mimberi, khutbeja, nuk na ofron hapsir të mjaftushme që t'i qasemi gjërësisht kësaj teme shumë të rëndësishme. Me gjitha të ne do të bëjmë përpjekjet të hudhim pakës dritë që spaku duar tona të qëndrojnë largë prej padrejtësisë. Mos t'i njëlosim duar tona, mos t'a njëlosim shpirtin ton me zullum, respektivisht me padrejtësi, se kostoja e padrejtësis është shumë e madhe. Fakturën, ata të cilët i kanë njëlosur duar të tyre me padrejtësin dhe e kanë ngarku shpirtin e tyre me zullumin, do të paguajnë fakturë të shtrejtë nëse nuk pëndohen në këtë botë, para se të kalojnë në botën tjetër. Allahu Dhul Gjelal për zulumin dhe padrejtsin në mënyrë direkte
flet 190 ajete në Kur'an. 190 herë Allahu Dhul Gjelal urdhron, thret, porosit, kërkon që ne të qëndrojmë largë prej zulumit dhe padrejtësis. Prandaj, kjo jashton seriozitetin edhe më shumë kësaj teme. Kjo neve duhet të na vetëdijsoj edhe më shumë, nga se Allahu fuqiplot 190 herë në Kur'anin famlart kërkon, urdhëron që të qëndrojmë larg prej zullumit dhe padrejtësisë. Dietarët islam padrejtësin apo zullumin, si të doni thuani, e kanë nda në tre grupe. Grupi i parë apo lloji i parë në tre lloje. Lloji i parë i padrejtësisë, që është lloji më i keqi, që është padrejtësia më e rënda, është padrejtësia e cila ndodh mes robit dhe Zotit, mes krijesës dhe krijuesit. Sikur fjala vjen kufri, mohimi i krijuesit, shirku me i boshoq Zotit, ky është lloji më i rënd i padrejtësisë. Lloji i dytë i padrejtësisë është zullumi i cili ndodh mes krijesave në mes vete. Kur Allahu na rujt, ndokush prej njerëzve merë guximin dhe provon me i bo pa drejtësi tjetrit. Lloji i tret i zulumit është kur ndokush i bën zulum vetë vetës së ti, e po them në parim, asë njeri prej neve nuk i shpeton këti lloji të tret, nga se të gjithë ne me dije pa dije, me dashje pa dashje, i bojmë zulum vetë vetës tonë, duke u zhytur në gjunahe dhe duke e ngarku pa nevoj shpirtin ton me zullum, respektivisht me gjunahe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu në një numër të madh të porosive të tija, hynore porosit dhe tërheq vërejtjen që të qëndrojmë larg prej zullumit dhe padrejtësisë. Kjo them të drejtën të ndëruar vëllëzër, xhamatlit respektum, tër javën e kam pas në mendjen time këtë hadith, të cilin tani do ta përmendi para juve. Tër javën në mendjen time kam mendu për këtë hadith. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtet: ittaqu da'wat al-mazlum. Kini kujdes, rujuni prej lutjes, prej duas ati personit që dikush po i bën zulum. Duaja e ati personit që të tjerët i kanë hyp mbi qaf, mbi gajri hak. Duaja dhe lutja e ti është shumë e fuqishme. Pejgamberi a.s. po tërhek vrejten, po thotë, bëni kujdes, tutuni prej duas ati njeriut që po i bojnë të padrejt. Dhe gjoni tani pjesën tjetër, madhështore. Thot Allahu Dhul Gjelal, pejgamberi alayhissalam, po thot Allahu Dhul Gjelal, wa izzeti, wa gjelali. Allahu Dhul Gjelal betohet, thot Allahu fuqiplot. Pasha madhërin time, pasha nderin tim, kriusi po betohet. Pashanderin dhe madhrin time, unë do të ndihmoj atë personin që po i bëhet pa drejt edhe mas një kohë të gjatë. La ansurannaka wala ba'da hin. Pashamadhrin time, pashanderin tim, unë do t'i dal në ndihmë, do të ndihmoj atë njeriu e shkret, e të pandim, e të pakrah, që të tjerët po i bojnë zullum. Me të vërtet, kjo është shumë e fuqishme, është shprezvanse, është një moral i fuqishëm që e motivon njeriun i cili në mënyrë të pa drejt i bëhet zullum. E nuk ka kujt ja ka në halin. Allahu Dhul Gjelal betohet në madhrin dhe nderin e ti, thot unë do të dalë ty ndim, unë do të kërkoj drejtën tënde, unë do të reagoj
për padrejtësit dhe zulumin që ty të po të bëhen në mënyrë të padrejt. Thonë djetartë islam, dhe gjë e këtë komend shumë interesant. Thonë djetartë dhe ulemaja jonë, vallahi, nuk ka nevoj kë njeriu të cilit për i bëhet padrejt me ngrit dorën e ti apo duart e ti dhe me ngrit zërin e ti duke rënku dhe duke u anku pse për i bëhet zullum. Thotë nese, dëgjoj me vëmendje, nese i kanë pik lotët nga zullumi që për i bëhet, nese i ka rah zemra për i hidhrimit dhe zulumit që po e përjeton, po i bëhet pa drejt, i dhënot zemra, Allahu dhul gjelal, shprej konsiderat të madhe, pse zemra po i dhem këti njëriu, pse ftyra ju ka skuq, pse disponimi ju ka prish, pse ju ka prish rahatloku dhe qëtësia në shtëpin dhe në familin e ti, e pse lotet e ti kanë piku, këto mjaftojnë, Allahu dhul gjelal, me u betu dhe me thonë, wa izzeti wa gjelali, pasha madhrin dhe nderin tim, unë do të ndihmoj ty, edhe nëse kalon pak kohë, ti po vun, ti po i nështrosh një padrejtësie, padrejtësisht, po vjen momenti kur Allahu dhul gjelal, do të ndihman. Pra ne i lëzër, kur mendojmë rëth këti hadithi kudësi, vallahi, ndalemi dhe fillojmë me kalkulu, fillojmë me bo logarin ko gjamir se pejgamberi e filloj thirin dhe tha i taku da'watul madhlum, kini kujdes rujuni prej duos ati njerit që ju ka bo zulum pa drejt, se po boni vakia aj me ulut mes duos ti dhe Allahut nuk ka perde, thot pejgamberi alisam në hadithin tjetër. Të nëruar lëzë, kur e shqyqojmë në praktik, në jetën tonë të përditshme, sa prezent është zullumi dhe padrejtësia në shoqërinë tonë, e shohim se këto tri lloje të cilat i klasifikojnë dietarët, qoftë lloji më i rëndë i zullumit, kufri dhe shirku, për fat të keq është prezent në shoqërinë tonë. Po ashtu, në prezencë shumë të madhe është edhe lloji i dytë, padrejtësitë që i shkaktojnë njerëzit njëri tjetrit. Më e rënda është kur padrejtësia ndodh mes njerëzve e ata njerëz në mesin e tyre kanë lidhje gjaku dhe lidhje familje. Sa rond është me pas padrejtësi brenda një familje mes prindit dhe evladit. Sa rond është me pas padrejtësi mes vëllezërve dhe motrave në mes vete. Jemi dëshmitar këtyre ditë në përmedia se ka ndodhur një rast atje diku larg. Nuk ka tani momenti dhe nuk ka ndonjë arsye, po po e përmendim vetëm si shkak se po privohet nga e drejta e trashëgimisë në mënyrë të padrejtë. Çfarë zullumi është kjo kur vëllezërit i thojnë motrës, nëse ti e kërkon hisën që je trashëgimtarve e prindërve, ti haroje këtë derë, haroje këtë shtëpi. Prandaj zullumi dhe padrejtësia ku ndodh mes njerëzve dhe ata kanë lidhje të gjakut mes vete, kjo është shumë e rëndë. Po edhe padrejtësia që ndodhë, po e zojmë në sferën kolektive, po e zojmë punëtort. A i gëzojmë të drejtat e tyre, apo ushtrohet padrejtësi dhe zullum prej pronarve të firmave e të kompanive të ndryshme. Zullumi që mund të ndodhë me smiqve dhe dashamirve në mes vete. Zullumet duke mos përjashtu gjitha format e mundshme që janë prezente. Pra ndaj kemi nevoj të vetëdijsohemi, kemi nevoj të hapim zemrën përballë këtyre ajeteve të fuqishme, 190 ajete, në nevojitën javë të tana me i përmend, me qindra hadithe, pejgamberi po na porosit, po thot, kini kujdes, rujuni prej duas ati njeriut që është dëbo zullum padrejtësisht. Thot Allah dhul gjelal hadithin tjetër kutësi, ja ibadi, inni harrem të dhulme, fe gjalt, une o robrit e mi, unë e kom bo haram pa drejtësin zulumin, ja kom ndalu edhe vetës time, dhe e kom bo haram që ju t'i bëni zulum dhe pa drejtësi njëri tjetrit. E kom bo haram që ju t'i bëni zulum dhe pa drejtësi njëri tjetrit. Pejgamberi a.s. në hadithin e radhës, hadithi është i vërtet, thot,
da'watul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran fa fujuruhu li nafsihi. Dëgjoj tash këtë hadith, sa interesant. Sa hadith interesant, shumë interesant. Thot pejgamberi alayhis salam, duaja, lutja e atij njeriu që i bëhet zullum është e pranuar te Allahu. Edhe nëse ky njeriu që po i bëhet zullum është fajir. Çka i bën fajir në terminologjin shariatike? Fajir i thuhet atij njeriu i cili i merr në përkom edhe i shkel dispozitat e fesë. Nuk e çon kokën as për halal as për haram. Thot nëse ky njeri është i ktill, se ka gojle a harama, a halala, a bën këtë harama, a bën atë harama, mirë po, ju ka bo zulum, Allahu Dhul Gjelal ja pranon doan këti njeriu. Pse? Fe fujuru hu li nefsihi. Se jo fetarin e ti aje ka për veti. Pse aje shkel harame, e bën harame në raport me Zotin, aje to e ka për shpirt vetin. Po pse dikush i ka hin hake, i ka bo zulum, ky bën doa, Allahu Dhul Gjelal nuk e privon mos mi a pranu doan këti njeriu, pse ky ka gjuna dhe harame. Çka i bjen kjo? Kjo i bjen se nuk guxon asnjëri prej neve t'i jap vetit të drejtë, hajt se po i bëj zullum që ti se ky s'vjen xhami. Po i bëj zullum që ti se ky s'falet. Po i biçet ti në qafë se ky pin raki. E kështu me radhë. Mos guxo kështu me mendu se këto ta kanë ndalu pejgamberi alayhis salam. Gjuna dhe haramet i ka i për vetin dhe për shpirtin e ti, ndërsa mes teje dhe atij duhet të ketë korrektësi. Nuk duhet të ketë gjunahe, nuk duhet të ketë zullum dhe padrejtësi. Du me përfundu këtë pjesën e parë me një ngjarje në historinë islame. Një prej sundimtarve musliman e rrethën pallatin dhe kështjellin e tij me një mur të gjatë dhe me një mur të madh. Pasi përfundon puna në kështjellin e tij, e thirr njërin prej ulemave të asaj kohe, Ebu Jusuf el-Kazwini, një prej ulemave të majtë mëdhebit Hanefi, jo imam Ebu Jusufja i pari, në zanë si Ebu Hanifës, po një tjetër. E i thëtë, hoqë e fendi, apo të pelqen këj mur që e kombo, si po duket. Hoqëa, ja japë një koment, po komenti hoqës është një nasihat shumë i madhë për këtë sundimtarin e muslimanëve. I thëtë, thëtë, bukur, e paske rrethu kështjelen, rezidencen, si me thonë, edhe me të vërtet ky muri të mbron edhe ditën edhe natën për atyre që dojnë me ta bën ndonjë të keqe. Veç mos mendo që ky mur ty të mbron prej lutjeve të njerëzve që ju bëhet pa drejtë. Nëse ti si sundimtar je i pa drejtë, nëse administrata jote është e pa drejtë përballë qytetarëve, lutja e tyre, ky mur që e ke rrethuti, e tash ne mundemi këto me konvertu në gjuhën ton, bodyguardat, sigurimi, regulat moderne, mos mendo se këto munden me mbrojt prej lutjeve të njerëzve që dëmtohen pa drejtësisht. Dhe ai e mori mesajin, e mori mësimin se hoxha ishte me dëvërtet, i duhur në momentin e dur, me adhon nasihatin e dur, me i tregu se ti e ke rrethu rezidencen me këtë muri, po shqeqo si i ke punt me qytetarët e tu, edhe mundohu me e largu pa drejtsin, dhe në shoqëri nuk duhet këtë zolum. Prandaj, Ibn Taymi, rahimahullah, si me thonja ka vu kapakin kësaj pune, thot, Allahu Dhul Gjelal, nuk e ndihmon një shtet musliman, nëse në të shtet mungon drejtsia e ka zolum, në të kundrëtën, Allahu Dhul Gjelal e ndihmon një shoqëri që nuk janë musliman, po kanë drejtësi e nuk kanë zullum. Allahu Akbar. Allahu Dhul Gjelal nuk e ndihmon një shoqëri muslimane që aty mungon drejtësia e ka zullum. Në anën tjetër, e ndihmon një shoqëri jo muslimane ku aty është instalu drejtësia e nuk ka zullum. Kjo është bukuria dhe madhështia e feston që kërkon të instalohet drejtësia dhe të eliminohet maksimalisht zullumi dhe padrejtësia. Allahu na mëncov që duart tona të jenë të pastërta prej zullumit. Allahu na mëncov që shpirtat tonë të jenë të qiltër e fisnik, e mos të jenë të njollosur me njollat e zullumit dhe padrejtësisë. Allahu pastrof të shoqërinë tonë prej zullumit dhe padrejtësisë. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. E qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd.
për me rezumu me pak fjali krejt ato që ka e thash në pjesën e parë, po mundona me këto fjali me rezumu. Të ndruar vëzër, Allahu ul Gjelal në Kur'anin famlar, të pashtu pejgamberi a.s. në shumë versete hynore kërkojnë nga ne që ne të qëndrojmë largë prej padrejtësis. Kuptum edhe llojet e padrejtësis. Dhe thamë se lloji më i rëndë i padrejtësis është ajo padrejtësi që ndodhë mes robit dhe Zotit. Pastaj, padrejtësia që ndodhë mes njerëzve. Këtu kisha dasht më undal të një element i rëndësishëm. Nuk mjafton pendimi. Nuk mjafton më u bo pishmon dhe me kërku falje të Allahu nëse i ki i në hak një njerit. E njofte apo se njofte. Pendimi të nevojitet, po kërkohet edhe me shku me i kërku falje dhe me i lyp halal, e nëse materialisht e ke dëmtu me a kompenzu domin, nëse don pendimi jytë në upranu. Edhe njëherë këtë po e përsëriti, sa është shumë rëndësishme, zullumi që ndodhë mes njerëzve në mes vete, mes njerëzve. Nëse unë i kam hin hak dikuj, i kam bo zullum, une nuk mund të lahem, une nuk mund të shfajsohem, une nuk mund të pastrohem, nëse unë thëmë, estagfirullah el adhim, o Zotë imi madhë, unë kërkoj falje për këtë zulum që ja ku mbo filonit. Për pas kësaj, kërkohet me shku me i lyp halalëk. E nëse zulumi ka karakter me dëm material, ja ke marrë megjin, ja ke marrë megjin, ja ke vjedhë pasurin, ja ke vjedhë pasurin, e ke dëmtu materialisht, kërkohet me kompenzu materialisht, nëse do në mu bo pashte Allahu dhul gjelal, në dunja edhe në akhiret. Për ndryshe, ne se në ditën e kiametit, është një pik kontroli që quhet kantara. Masi ta kalojmë urën e siratit, Allahu dhul gjelal në mundësoft me e kalu, si kurse vetima dhe shpejtësia e saj, masi të kalot urën e siratit, e poshtë urës siratit është gjehnemi, është pika e fundit e kontrolit. Masë kësaj pike kontroli, jo në dyrë të gjennetit. Kjo pikë kontroli quatë kantara. Në këtë pikë kontroli, ekskluzivisht shqyrtohen dosjet e atyre njerëzve që i kanë bo zulum njëni tjetrit në dunja. Allahu Akbar. Pikë kontroli ekskluzive me u hap dosjet e njerëzve që në dunja i kanë bo zulum shoqit e nuk mundesh i afru. Shumë e dhimbshme. E ki pikin e fundit i afru të gjenneti, është shumë e dhimshme nëse nuk të hapen portat e gjennetit. Sa që thëtë pejgamberi a.s. edhe dy desh, njoni i ka pas dy brina e njoni i ka pas vëtëm një bri, e kur u reshin këta dy desh me zveti, këj me dy brina kishte avantaj për balat i me një bri, edhe për këta edhe dosja e këtyre dhe të hapet. Po njerëzit kujon, prandaj, mos talojmë punën në rëzik, në kantare të merem i vesh, po para se të vdesim, të merem i vesh njëtën i kësaj bote, ti kërkojmë halal shoqit, nëse e kemi dëmtu materialisht, të shkojmë dhe të kërkojmë të kompenzojmë atë dëmtim, e dalim para Allahu Dhul Gjelal, me obligime dhe bërgjë vetëm para ti. I lumja i njëri që del para Allahu Dhul Gjelal, e i ka bërgjë vetëm ati, e ne gjithi kemi bërgjë ati. I mjeri aj që delë për Allahot, e i ka bërgjë Allahot, po i ka bërgjë dhe njerëzve, i mjeri kë njeri, se kur hapen këto dosje, nuk bën pun as dinari, as dërhemi, as autoriteti, as hoxha, mirë po këtu, kandari është shumë preciz, vlerësimi bët, duke ti marë të mirat e tua që i ki punu në dunja, ose duke ti ngarku të këqijat e ati që është i dëmtumë, të cilat i ka punu në dunja, e ne atëre, ne kur dalim për Allah, kemi nevoj edhe vetëm për një fjalë të mirë, e cila thot, Allah, ty të falenderojmë. Ndoshta një fjalë e bën dallimin që ti me qenë banori gjennetit, apo banori gjenimit. Një fjalë që një herë në dunja ke thonë, Subhanallah, walhamdulillah, kjo është një fjalë e vetme, që e bën dallimin dhe të bën ty me qenë faqebardh, apo Allahun arrujt me qenë i dëshpruar dhe fatkeq me përfundu në zjarën e gjehnemit. Allahu na mbroft neve prej zjarrit të gjehnemit, na mbroft prindrit tanë dhe mbar muslimanët. O Zoti, jonë na udhëzon në rrugën e drejtë dhe në rrugën e mbar.
O Zoti jon, bëje Kur'anin pranverë dhe freski për zemrat tona. Bëje Kur'anin dritë dhe nur për gjoksin ton. Bëje Kur'anin shkëlqim të brengave tona. O Zoti jon, në dhërot mira në këtë botën, botën tjetër. Na mbroj prej zjarrit të xhehenemit. O Allahu jon, na i pastro duart tona prej zullumit. Mos na i ngarko shpirtat ton me barën e padrejtësisë. Ja Rabbi, na mundëso që të pëndohemi dhe të kërkojmë falje nga ti. Ti e falës dhe mëshirues. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ja ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Muhammadun Rasulullah. Në hutbën e sotme të gjumas, Hoxha foli për padrejtësinë. Sa është prezente padrejtësia në shoqërinë tonë? Mjerërisht është shumë prezente në shoqërinë tonë. Padrejtësia, une s'kom qa me shtu sa bukur ka foli kryimomi i PS Hoxha Enes Goga, që i ka të këtë gjithat, që dhe elementet që bojnë padrejtësinë në shoqërinë tonë. Une mjerërisht me keqare më thonë që padrejtësi ka në mësëpari në shoqërinë tonë, në udhëheqësi tonë që thiren për drejtësi, po nuk e kanë drejtësi në nivel. Ju faleminderit për pyetjet që më keni bërë. Si do të luftu padrejtësinë në vendin tonë? Ne, unë e flasë në aspekt islamit. Unë në padrejtësi mund e me luftu vetëm me sabër. Vetëm me sabër dhe me dignitet dhe për të mi bozlumë kërkujna. Ajo është parimi joni. Pa dyshim që padrejtësia është mjaft e përhapur në vendin tonë në gjitha sferat, në shumë institucione, qoftë private, qoftë publike. Hoxha konkretisht kryimomi 5, mendoj që ka qelluar një temë të caktuar në kohën e durë dhe vendin e durë, nga se kemë padrejtësinë shumë fusha, fatkeqësisht ata që janë përgjegjës kryesor për zbatimin e rendit dhe drejtësisë në vendin tonë, ata janë pikërisht kërcit më të mëdhej të drejtësisë në raport me qytetarët e Kosovës. Por jo vetëm ata, kemi edhe shkelin e rëndë dhe drejtave të njerëzit, kjo është edhe shkeli drejtësisë fundamentale për drejtat në gjitha sferat, në duke marrësimim, punësim, dhe ajo që është kod fundit aktuale dhe prezentet në raport me qytetarët e Kosovës, është se as shumë është ngushtuar rrethi i shkelis së padrejtësisë, sa atyre nuk është lënë edhe hapësirë që të ankohen dhe po të zgjidhin problemin e tyre për faktin se vetë institucionet përgjithëse për luftimin e padrejtësisë janë shkelës konkretisht drejtësisë. Si duhet luftuar padrejtësinë? Unë mendoj lufta kundër padrejtësisë fillon nga ata që janë kryesor, duke vetësuar rreth par popullatën. Qysh nga brezat e vegjël, e mtutje, por me gjitha që nuk është e lehtë kjo, për fakti se prapë thëmë, fatkeqësisht që 15 vite mas lutës, njerëzit përgjez për zhvillimin e drejtësisë vendit tonë është konkretisht shkelësit më të mëdhej. Por andaj neve na duhet një kohë mjaft të gjatë që në vendet kyçe të instalohen njerëz që do ta luftojnë padrejtësi. Pa padrejtësi ka padrejtësi, bujë me thonë 80% janë padrejt, tash ditë të sotit. Si duhet me luftu padrejtësinë tonë në këtë kohë? Pa padrejtësia, padrejtësinë duhet me luftu vetë fakti kur të vjen e falësh, e i kushtosh Allahit, ti padrejtësi nuk bën. Si duhet luftu padrejtësinë? Pa una me sabër duhet me luftu, ata ka disa tjerë ndryshe, na duhet me sabër, na muslimant me sabër. Faleminderit. Mendershofshit. Hoxh, në hutbën e sotme të gjumas ju falet për padrejtësinë. Sa është prezente padrejtësia në shoqërinë tonë? Unë edhe gjatë ligjëratës aludova për fat të keq, padrejtësia është shumë prezente në shoqërinë tonë, në pothuajse në gjitha sferat e jetës. Edhe ato tri llojet e padrejtësisë të cilat treguam se dietarët i kanë ndarë. Padrejtësi, lloji i parë është padrejtësia e cila ndodh mes robit dhe Zotit, qoftë nëpërmjet mohimit apo qoftë nëpërmjet bërjes shoq Zotit. Pastaj lloji i dytë padrejtësia që ndodh mes njerëzve, mes vete, dhe padrejtësia e tretë është lloji i tretë, padrejtësia që njeriu i bën vetvetes së tij duke mëkatuar. Prandaj edhe jo rastësisht jam motivuar që të zgjedhim një temë të tillë, që s'paku le të kuptohet kjo si një përpjekje, si një kontribut modest që ne po provojmë të përqojmë një mesazh gjithandej shoqërisë që të qëndrojmë sa më larg prej padrejtësisë,
që duart tona të jenë të pastërta, që shpirti ynë të mos ngarkohet me barën e padrejtësisë, nga se kostoja e padrejtësisë si në këtë botë dhe në botën tjetër është me të vërtet nuk ja vlen njeriu me pranume vetdije kostën e padrejtësisë. Hoqë ndër llojet e padrejtësisë përmendet padrejtësinë mes njeriu dhe Zotit, po si duhet luftuar padrejtësinë mes njerëzve që ja kushtuat një pjesë të madhe të ligjëratës suajsat? Sigurisht se kërkohet të instalojmë një mori të mekanizmave, si kur fjala vjen në radhë të parë të vetëdijsojmë njerëzit me thirrjet kuranore dhe thirrjet e pejgamberit alayhiselam se sa pasoja mund kemi në këtë botë dhe në botën tjetër nëse ne bëhemi pjesë e padrejtësisë direkt apo indirekt apo i njëllosim duart tona. Pastaj të provojmë që njerëzit të flasim në qetësi dhe të provojmë gjitha mekanizmat që ndihmojnë në uljen e frustrimit, se njerëzit kur janë të frustruar për nimi e një arsye, atëherë shpërthen edhe vije deri tek padrejtësia, vjen deri tek ushtrimi i padrejtësisë, prandaj do të gjithë bëhemi së bashku. Jo vetëm të përdorim logjikën e fesë, respektivisht porositë hynore të Koranit dhe të pejgamberit, po edhe gjitha mekanizmat tjera që japin një ndihmë dhe një kontribut në këtë sferë, do të aktivizojmë, fuqishëm, që të bëjmë përpjekje maksimale që minimalisht padrejtësia të jetë prezente në vendin tonë. Dhe hoqë për fund shkurtimisht, nëse ka mundësi, një dallim mes të kaluarës dhe të tashme, sa ishte prezente do të thotë padrejtësia në të kaluarën dhe sa është sot, dhe cilë është roli i fesë ndoshta i edukimit fetar në këtë aspekt? Pikrisht, Allahu të nderoft, i nderuar i Vegjim, kjo është pyetje me vend. Sigurisht se na nuk kemi bënë një sondazh që tani të kemi statistikat të sakta për me e matë sa ka qenë padrejtësia në të kaluarën dhe tani. Mirë po, me plot guxim dhe me plot përgjithësi, e them se në të kaluarën ka qenë shumë më pak padrejtësia prezente dhe një prej arsyeve kryesore ka qenë pikrisht elementi i fesë që njerëzit ju kanë frigu Zotit më shumë, e kanë qitë gjithmonë në radhë të parë frigë respektin ndaj krijuesit dhe kanë qenë shumë më shumë të mishruar ose nëse muj me thonë të familiarizuar me pasojat dhe damin e zullumit që i sjell vetër njeriut në radhë të parë dhe pastaj pasojat që barten në botën tjetër. Në momentin kur kjo ndjenjë është zbe, shtoja kësaj edhe mundësit që ndoshta koha moderne në i afron, atëherë ka bo që kjo të ketë prezencë matë madhe për fatë keqë në shoqërin tonë pa drejtësia. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.